Një shefi i FBI-s është me syt nga tutori i tij Edi Rama, një kryeministre e Italisë, me syt nga deti dhe mentori i saj që e ka frymzuar emocionalisht dhe fryr ekonomikisht e penalisht. Aqsa gjykata e Romës i është përveshur punës për të çelur edhe syt e viktimave të një të çmenduri që po çmend dynjan. Gjykata e drejtësisë europiane ka refuzuar mbajtjen e refugjatëve tunizian në Palermo dhe gjykata e Romës, nëse do e zbatoj vendimin pasi refugjatët vinë në Shqipëri nga vende të konsideruara të sigurta nga shteti italian, marrëveshja Rama Meloni jo vetëm bie, por hapet një tjetër grop e zezë me sfida ligjore pas asaj Rama McGonigal. McGonigal po luan me gogla të vogla në burg dhe nuk po e çan lëvozhgën ta bëj lëmsh tutorin e vet që e mori në qafë pak përpara se të përqafohej me kryeministren e Italisë. Meloni, që nga opozita italiane, afti ndëroi qeveritë si mbathjet, akuzohet se 60 milion euro të taksa paguesve italian për infrastrukturën e kampit u janë lëvruar 4 kompanive të lidhura me klientelizëm të kryeministrit Rama, dhe si që ndodh me çdo investim publik prej 12 vitesh, ata u kanë dhënë palve të treta, sot duhet të mbyllë sytet, hap mendjen të mallkoj ditën që u lidh me interesat politike dhe ekonomike të Edi Ramës, si e keq për këdo bashkëpunoj me të. Qofte dhe për shpërdorim shumash monetare, a do të mund të shpëtoj Babloku nga përgjegjësia penale, pasi familja kryeministrore ka dosje të hetuara gjithandej në Gjermani, Francë, Amerikë, Belgjikë, Itali, kudo ku kanë ikur pasuritë e shqiptarëve. Nëse Amerika mbushi fletët e dosjeve kriminale me 14 herë emrin e Edi Ramës, por shqiptarët të kapur përdore dhe përfyti nga bandat e votuan më shumë, italianët kanë tjetër muzikë e tjetër melodi. Edhe hapja e kapitujve të Shqipërisë me BE-n është lajm i zi për Edi Ramën. Çdo hap i shqiptarëve drejt integrimit është rruga e çdo hajduti drejt burgut. Nuk ka asnjë çudi që Babloku edhe në këtë ditë u sulmua nga mediat gjermane duke i kujtuar raportin e Departamentit Amerikan për korrupsion. Europa po ja shtrëngon litari në fyt dhe nuk habitet fare se si u nda rruga dhe fati i dy miqve që kishin ndarë përgjysëm jo vetëm kafshatën e gojës, por edhe puset e naftës e deri shkresat kush është mik e kush armik i Amerikës. Kur Babloku e shtyu me përbuzje i shefin e FBI-s, edhe Melonit mos t'ju bjerë pa pritur që po përpiqet t'ja fut t'ja adresoj gjithë përgjegjësinë për marrëveshjen miliardëshe. Ky skandal, nëse gjykata e Romës e ndal, këtë herë do të shkrihet e bëhet një përzierje me një shef qeverie të një vendi të vogël për t'i ofruar njerëzimit një mësim të madh, një dhjatë të re. Edhe shprehja e Jezu Krishtit se mëkatari nuk dënohet por pranohet para shën pjetrit, para drejtësisë nuk funksionon. Se mafia e ka lexuar dhjatën e re të sistemit të pas zgjedhjeve presidenciale në Amerikë, ka rënë entuziazmi se mund të ndodhë që pas McGonigal-it, Babloku i korrupsionit po lëpihet t'ia fusë edhe Melonit.